Qypri së hënës edhe qyteti Selenicës është zonë e gjelbër, por ndryshimi nga ditët e tjera nuk vjet re. Banorët në Selenicë kanë vazhduar të jetojnë me të njëjtin ritëm si para pandemisë, por klasifikimi si zonë e gjelbër për këtë qytet të vogël u jep atyre siguri. Edhe pse ky qytet ka pak banorë, ata thonë se kanë qenë korrekt në çdo mas të kërkuar. Për mrekulli, me rregulla me gjitha. Na lejojnë deri në Vlorë, jo deri në Fier. Nuk ka patë edhe lëvizje, dhe shumë banor nuk ka Selenica hapërhë tashi, se pjesa më e madhe janë në emigracion. Ne s'kemi lëvizur në karantinë. Ne kemi dalë si ambasadorët të kryeministit, edhe ata që kanë ardhur nga jashtë kanë qenë në karantinë 15 ditë, pastaj kanë dalë. Zbatojmë orarin që jep qeveria deri në orën 11, 10:30, edhe pastaj zdalim më mbas dite. Por edhe bizneset e vogla si kjo Baxho kanë funksionuar normalisht brenda rregullave. Për këtë lloj biznesi që kemi neve kemi qenë të papenguar, ka vazhduar puna normalisht. Për mua furnizimi është bërë ditë për ditë në qytet, ditë për ditë këtu. Pa ndërprerje, vetëm makina shpërnda me përjashtim të ditëve që janë të mbyllura. Toka dhe gjëja e gjallë nuk pret për orare dhe rregulla, ndaj edhe buqet e kësaj zone i gjejmë në tokat e tyre duke punuar dhe ata janë kujdesur që të mbjellat mos të shkojnë dëm. Shembulli më i mirë është ky çift buqish që punon në distancë dhe pa ndihmës të tjerë.